ishtë sulmuesi i kombëtarët shqiptare aktualisht drejtor sportiv i Lazio si glitare. Në një intervist shprehet se kombi shqiptar duhet të ketë vetëm një kombëtarë dhe jo dy, dërsa në vazhtim, beson se Shqipria do të marrë tre pikët nga gjukata e arbitrajit sportiv. Ne jemi një kombë dhe duhet të kemi një kombëtare, e respektoj faktin që në këto moment duhet të jetë dhe kombëtarja e Kosovës, por e kam shumë të vështirë të shonjë një kombëtare shqiptare, me një njërë që ne nuk në përket, e kam të vështirë në këto momente, ka thënë i klitare.